Ekspozimi ndaj ajit ndotur mund të rrisë rrezikun e alergjive, obezitetit dhe diabetit, por edhe të ndikojnë në zhvillimin e trurit të porsalindurve, tregon një studim. Studiusit në Universitetin Boulder të Colorados pohojnë se ekziston një lidhje midis ndotësve të thithur siç janë ato të shkaktuara nga trafiku, zjarret në pyje dhe industria dhe ndryshimet e shëndetit mikrobiologjik të foshnjëve gjatë gjithmuajve të parë të jetës. Studimi ynë i shtohet literaturës në rritjen që tregon se ekspozimi ndaj dotjes së ajrit edhe në këtë moshë mund të ndryshojë mikrobionin e zorrëve, me implikime të rëndësishme për rritjen dhe zhvillimin. Rezultatet e studimit të kryera në monstrat e jashtjes nga 103 foshnje të shëndetshme kryesisht të ushqyera me gji u botuan në revistën Gut Microbes. Dhe ato thonë se foshnjat mbajnë bakteret e vogla rezidente në lindje. Qatë 2 deri në 3 vjetë të parë të jetës, ekspozimin dhe ushqimit të nënës, ushqimeve të ngurta, antibiotikëve dhe ndikimeve të tjera mjedisore formojnë mikroorganizmat që do të vazhdojnë. Këto mikrobe dhe në produktet e tyre krijohen kur shërbejnë ushqimin ose kimikatet në zorë dhe ndikojnë në njësërë sistemesh të trupit që formojnë oreksin, ndjeshmërinë ndaj izolinës, imunitetin, disponimin dhe funksionin e trurit. Edhe pse shumë prej tyre janë të dobishëm, disa përmbrenjen të mikrobiomeve lidhen me sëmundjet e kronit, astmen, diabetin e tipit 2 dhe sëmundjet e tjera kronike. Në përgjithësi, ne pamë se ekspozimi ndaj ndotjes lidhet me një profil inflamator të mikrobeve të zorrëve, të cilat mund të kontribuojnë në një serë rezultatesh të pafavorshëm shëndetësor në të ardhmen.